Të dashur miq të Radio Televizionit të Maqedonisë, programi i dytë në gjuhën shqipe, përshëndetje. Në ciklin e emisioneve debative ku do t'i përballim me kandidatët për kryetar të komunave të caktuara për zgjedhjet e 17 tetorit të vitit 2021, sonte kemi në program komunën e Haraçines. Nga tre kandidatët të cilët kanë kandiduar për të kërkuar mandatin dhe votën e votuesve të banorëve të komunës së Haraçines, dy i kemi të siguruar, ndërsa kryetaria aktuale e komunës së Haraçines, zonja Miliki Alimi, nuk e pa të arsyeshme edhe në këtë medium, edhe në këtë debat, të mos vije dhe mos të përballet, do thotë, me dy kundër kandidatët të tjerë. Mirë, po kjo nuk na pengon që ne të vazhdojmë debatin ton me dy kandidatët të tjerë, ku do të flasim, thamë, për komunën e Haraçines, komunë kjo e cile i përket rajonit të Shkupit, është themeluar pikrisht në vitin 1996. Ka një sipërfaqe prej 31 prej 3 km katror dhe në bazë të regjistrimit të vitit 2002 numëron 11.992 banor. Sot kam të ftuar zotri Ridvan Ibrahimi nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Zotri Ibrahimi, përshëndetje dhe falënderit shumë që ju përgjigje ftesës së Radio Televizionit të Maqedonisë. Përshëndetje, faleminderit, faleminderit shumë. Nga ana ime e majtë, kam kandidatin e Aleancës për Shqiptarët dhe Alternative, zotri Naim Sinani. Naim, faleminderit shumë që ju përgjigje ftesës së Radio Televizionit të Maqedonisë për të përballë dhe për të debatuar për hallet dhe problemet e komunës Haraçines. Fitim, faleminderit ju edhe shtëpisë informative të vëmendje. Zotri Ibrahimi, po fillojmë për ju, sigurisht do t'i prekim të gjitha temat e caktuara për të cilat ne si redaksi kemi pa të arsyshme që janë me interes vital për çështën dhe për banorët e komunës Haraçines. Mirë, po fillimisht për çdo elaborim tuaj do të keni nga 2 minuta, pastaj do të keni nga 1 minutë replikë dhe kundër replikë. Po fillojmë me pyetjen e parë, zotri Ibrahimi, cili ka qenë motivi për të kandiduar ju për një mandat të kryetarit të komunës Haraçines? Inderuar fitim, edhe njëherë falënderoj shumë për këtë mundësi që për mes e misionit juaj ne të jemi më afër qytetarëve, më afër banorëve dhe të shpalosim programin dhe të bindim qytetarët se ne jemi opcioni që duhet të fitojmë dhe jemi opcioni që duhet të ndryshojmë Haraçinën. Motivet pa dyshim që janë të shumëta, po realisht përcaktimi im i partisë që unë përfaqësoj këtë mbështetje, këtë besim që ma dhanë, që me seriozitetin më të madh do të angazhohemi të gjithë ato halle dhe derë të qytetarëve të komunës tonë, një nga një afat shumë të shkurtër, sidomos ato elementaret, që disa emisione kështu në vazhdimësi ne po i përmendim, joja se ne vetëm aty do të ngelim, po ato janë elementare dhe shumë shpejt kam një bindje se do angazhohemi sinqerisht që ato të eliminohen një afat shumë të shkurt kështu. Dhe padyshim që kështu edhe mund të numëroj edhe shumë arsye se meritojmë dhe duhet të jemi në atë pozicion me ekipin që e kam, me këshilltarët e komunës që në vazhdimësi do jemi afër qytetarëve dhe do të eliminojmë të gjitha ato probleme. Ju falënderit shumë, zotri Sinani, e njëjta pyetje edhe për juve, cili thjesht ka qenë ai motivi që ju ka shtyr që të kandidoheni? Fitim, nuk ka motiv më të madh se sa njeriu të angazhohet dhe të vehet në shërbim të vendlindjes. Ne jemi lindur dhe rritur në Haraçin, atje kemi kryer edhe shkollën fillore dhe i njohim mirë problematikat me cilat përballet, domethënë, komuna e Haraçines. Pastaj një insistim i strukturave të Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativës në Haraçin dhe natyrisht edhe mbështetje e dy liderëve, të cilët janë zotuar se do të qëndrojnë pas kandidaturës time dhe natyrisht pas projekteve të cilat unë pretendoj të realizoj në Haraçin, kanë qenë ndër motivet të cilat më kanë shtyrë që në farë forme të tërhiqem përkohësisht nga profesioni im i dashur pra gazetaria dhe të pretendoj të marrë kreun e komunës Haraçines, pasi që sipas të gjithë atyre të cilët më rrethojnë mua, por edhe qytetarët të cilët i kam takuar edhe ditëve të fundit, më thënë Haraçina kanë ngecur shumë dhe ka nevoj një ndërhyrje pak më profesionale që çështjet të shkojnë drejt avancimit.
në këtë kontekst, dhe me thënë, ne e kemi marë përsi për këto obligime dhe besoj se do t'ja dalim me sukses naturisht në bashkëpunim edhe me intelektualet e Haraçinës, në bashkëpunim me të gjitha kategorit të cilët kanë nevoj që të konsultohen në vendimmarje, sepse komuna nuk është vetëm e kryetarit, komuna nuk është vetëm e udhëhecisë komunale apo administratës komunale, por është e të gjithë qytetarëve dhe ato duhet të pyeten para se të sillen vendimet me rëndësi. Ju falenderoj shumë zotri Sinoni, zotri Ibrahimi, para se t'i kthehemi të bëjmë një kronologji të ngjarjeve, do të thotë se çka është realizuar, çka nuk është realizuar, realisht të vlen të theksohet ajo se si e shini ju mos prezencën e kryetarës aktuale të Miliki Alimit që mos përballet me kandidatët, do të thotë për kryetar të komunës Haraçinës, për atë edhe është edhe karrike e zbrast atje i cila i takon në LSDM-s dhe Miliki Alimit. Do thotë, si e shenë e thjesht këtë për mos prezencë të saj? Unë, sinqeresht, do të shprehem ashtu, si pas bindjes time ndërsa personale, për dhe ajo që farë po fletë, po flasin qytetarë tonë, se ajo nuk donë të vazhdonë realisht u theqë komunë. Ajo personalisht, unë kam bindjet e mija personale, ajo personalisht nuk donë më të jetë pjese udhëhecis. Ndoshta edhe disa herë, para edhe në emisionin juj, do të përmendim, po edhe në disa emisione tjera që patëm mundësi, përballja me një udhëheci në komunë, sigurisht që nuk është e lehtë. Edhe vendimi i banorëve të Haraçinës, qytetarëve tonë, para 4 viteve, revolta që realisht u shpreh, ndoshta i dha një mundësi, po jam i sigur që e gjitha jo tuk e unis për të udhëhecia ose personalisht të zonja Milikie, po që është e gabushme ajo e i mundësi, por atë jam i sigur që në këtë qështje është mëse e njohur për të gjithë neve se ajo nuk do jetë më pjesë udhëhecis, do t'i takon të kaluarës, kështu që qytetarët do zgjedhin më të mirën, qytetarët do zgjedhin programin, qytetarët do zgjedhin ndryshimin për Haraçinë që të udhëhiqet mirë, të udhëhiqet drejt, të udhëhiqet me atë se realisht meriton Haraçina të jetë më ndryshe. Nuk e meriton këto vujtje, nuk i meriton këto padrejtësi, pa rregullsi, do ta them, për atë jam i sigurt në këtë çështje dhe vendosim me 17 tetor Haraçina do udhëhiqet drejt, Haraçina do udhëhiqet me sinceritetin më të madh, për atë jam më së sigur në këtë çështje dhe shfrytëzoj rastin që këtë kërkoj mbështetjen e të gjithëve qytetarëve, në mbështesin mua, ekipin tim, se vërtet jemi më të mirët dhe meritojmë ta udhëheqim komunën tonë në 4 vitet e ardhshme. Ju falënderoj shumë. Zotri Sinani, e keni quajt këtë, do thotë se Miliki Alimi ka tërheqë veç më flamurin e bardhë dhe thjesht është largu nga gara. Në një farë mënyre, edhe Ridvani tha se sikur nuk dëshiron ajo të vazhdon mandatin, si e elaboroni ju mos prezencën e saj? Po, natyrisht, nëse je 4 vjetë në kryet një komune, edhe pastaj rikandidohesh për të marrë edhe 4 vjetë tjera, du t'jesh i gatshëm të dalësh edhe të shpalosish atë që e ke punuar para opinionit dhe të përballesh me kundër kandidatët, të cilët edhe do të kenë mundësi të të kritikojnë, por do të kenë mundësi edhe të a elaborosh një pjesë të asaj që është puna jote. Në rastin konkret, me thënë, kundër kandidatja nuk merë pjesë në asë një debat që i vje se ajo realisht, me thënë, nuk është pretendon sincerisht për ta marë edhe një mandat tjetër, ndoshta e vetë dishme se ka që janë kapacitetet dhe mundësit e asaj apo të subjektit që i takon, por një kohësisht, ndoshta është edhe e vetë dishme se populata shqiptare në Haraçinë e ka kuptuar se a i ka qenë një gabim ekscesiv kur është votuar një subjekt Maqedonas në Haraçinën shqiptare dhe kësaj radhe e dinë se vota shqiptare do të kthehet tek subjektet politike shqiptare, në rasin konkret natyrisht të oferta e Aliancës për Shqiptarët dhe Alternativës, koalicioni që ofron një koncept krejtësisht ndryshe, një qeverisje të drejtë dhe një qeverisje me ambicie për ta ndryshuar dhe për ta ndërtuar një Haraçinë të re, me një vizion që Haraçina të arrijë atë që i takon si një prej komunave në vend,
e që është një komunë shumë afër kryeqytetit. Pra nuk mund të kemi në diferenca aq të mëdha me komunat e kryeqendrës, duke e pasur parasysh edhe pozicionin, por edhe kapacitetet që i ka Hraçina, sepse Hraçina ka edhe një rini të shëndosh dhe të arsimuar. Prandaj, nëse i marim parasysh të gjitha këto parametra, nuk meriton Hraçina të qeveriset nga një garnitur, si që është kjo në largim. Një falënderit shumë. Zotri Ibrahimi, po kalim tani në pyetjen para se të shpalosim programin tuaj, është mirë që për 2 minutat nga tregoni se realisht qka nuk është punu në atë komunë dhe pse si pas ju është situata është e erët në Hraçin. 2 minuta në vazhdim. Kjo sigurisht që për të gjithë banorët e Hraçinës është mëse e njohur. Po vlen të përmendet, vlen të edhe në emisionin tuaj dhe realisht me këtë, përmes këtë emisioni, i gjithë vendi të njoftohet se realisht Hraçina si vend banim ku dihet që vetëm 10 km në ndajnë prej institucioneve më të rëndësishme të vendit, si që ajo është qeveria, parlamenti dhe të gjithë kështu institucionet. Dhe për atë ne kemi bindjen se Hraçina përveç asaj që nuk duhet të trajtohet në këtë mënyrë, o edhe për atë ndoshta besoni që nuk po duhet të del kështu e tepërt që ato problemet elementare ne si për ujë të pishëm, kanalizim, infrastruktur, gjithandej mungesat e shumta. Për atë po thëmë që kjo mu duhet t'i takoj të kaluarës dhe ne me ekipin tonë të qasemi në atë udhëheqësi dhe dalë nga dalë një nga një ato probleme elementare të i eliminojmë njëherë për gjithmonë. Qështja ujët duhet të regulohet njëherë dhe vetëm se të mirë mbahet. Qështja kanalizimit njëherë të regulohet edhe vetëm se të mirë mbahet. Ato investime kështu më se mund të quj që më të mëdha kështu, po ato nuk duhet në vazhdim signu në prapë se të ndajmë mjete prej bugjetit tonë ose të shtetit tonë, edhe në vazhdim si do të argjohen njëherë do ndane dhe ajo do regulohet njëherë. Si pas jush ka mungu dhe thot vullneti për të realizu ato, ndërsa mundësit kanë qenë apo? Sigurisht që mundësit kanë qenë. Për disa komuna që neve po në rrethojnë, për ato ka mjetë, si mundet për neve mos të këtë mjetë. Edhe jam mëse i bindur për këtë qështje. Për atë, ne do shpallosim programin, për atë program, do ofrojmë projektet të ngatshme, do aplikojmë në institucionet ku realisht për mesat institucioneve do t'i sigurojmë edhe mjetet, kështu që do t'i realizojmë komplet edhe program. Falënderit shumë. Zotri Sinani, realisht para se të kalojmë të programi juj, në tregonit disa nga premtimet të cilat i kanë bë dhe nuk i kanë realizuar. Cilat janë ato problemet më thelpsore të cilat i tangojnë edhe më tejë dhe thot banorët e Hraçinës, ndërsa kanë qenë premtime strukturës e kaluar? Shikoni, nëse merë programin e kryetares aktuale kur ka ardhëm në fillim dhe e vendosot para vetes, lirisht veç duhet janë ndryshësh emrin e partis dhe ta marish me copy-paste të abartish në garën aktuale, sepse shumica e ti mbi 90% është i paralizuar. Ma dje jemi këthyrë mbrapa. Nëse kur ka ardhër ajo, ka pas të pakten një pjesë të sasisë ujet, tani nuk ka ujë fare. Nëse dikur nuk ka pas deponi pranë vorezave, tani e kemi një deponi të egrë, po që është pranë vorezave të dëshmorve. Është një diçka e pa tolerushme. Dhe natyrisht se ajo nuk guxon të ndodhë dhe të qëndroj aty. Por ata e kanë marë guximin edhe pas shumë kritikave që i kanë bërë personalisht, e kanë marë guximin dhe e kanë ndërtuar një mur me tentimin që ajo të shëndrohet në ndonjë deponi legale. Ai vend aty është vendi më i papërshtatshëm i mundshëm në Hraçin për të qenë deponia. Pastaj Hraçina si të përballen me një kanal, i cili vazhdimisht e ndot ambientin dhe sidomos pjesa më e madhe e Hraçinës apo gjysma e Hraçinës nuk kanë mundësi të dalin në oborët e tyre nga aroma e keqe që del nga kanali, pasi që ata e kanë ndërtuar një kanalizim të pjesëshëm, respektivisht kanë vendosur disa gypa në disa rrugë kryesore të Hraçinës dhe një pjesë e atyre gypave përfundojnë pikërisht në kanalin i cili e ndotë ambientin në Hraçinë. Kështu që për të folur rreth asaj
se çfarë ata nuk kanë bërë, realisht duhen më shumë se 2 minuta, sepse ka shumë punë për të bërë edhe e keqja më e madhe është se këto probleme janë përsëritur prej vitesh dhe ata kishin premtuar që do të realizojnë e kjo ishte edhe arsyeja e vetme që Haraçinasit votuan LSD-man. Po, ju falënderoj shumë. Zotri Ibrahimi, po kalojmë tani tek projekti derisa po kërkoni ato sigurisht ato dhënat. Na tregoni në 2 minutat në vazhdim se çka realisht ju premtoni banorëve të Haraçinës dhe me cilin program ju e kërkoni votën e tyre. Po, i ndërur fillim. Sigurisht ju patëm mundësi edhe në disa raste kështu, po edhe të ju vlenë që ndoshta jo që të përsëritemi, po ne patëm mundësi në disa emisione kështu debative të shpalosim disa pjesë të atij programi. Ne me qenë se patëm edhe tubimin, ku mendoj që ishte një mundësi e mirë dhe drejt për së drejt me qytetarët të ballafaqohemi dhe të bindim se vërtet kemi bërë një program të mirë dhe ndoshta prapë do duhet të përmendim se programi jonë për fatë keshë edhe kësaj këtë herë po fillon prapë me menaxhimin e ujit në Haraçin me çështjen që të sigurojmë edhe vendbanimeve tjera ujë të pishëm nga penda e Likovës për Grushin, Orlandës dhe Mojonës, ku vlen prapë të theksohet se këtë e kemi të arritur marveshjen me kryetarin aktual dhe të arshmin Zotri Erkonin, kështu që çështja e ujit njëre për gjithmonë vërtet të merë fund dhe mos të debatohet më tepër. Sigurisht që edhe rreth infrastrukturës në Haraçin, do bëjmë edhe sanimin dhe regullimin e të gjitha rrugve, do vlen të theksohet këtu se në programin tonë Haraçina e rruga kryesore që lidh qytetin e Shkupit me atë Likovën, po njëkohësisht edhe rruga e vjetër e Shkupit për Kumanov. Gjithsej kemi bërë një projekt aty dhe do prezentohet edhe shumë shpejt edhe në formën 3D, se ajo do ngjason një bulevardi. Në më thonë, qëfar përfshin realisht në bulevard, në dion do ketë retuare, në dion do ketë ndryqim, në dion do ketë drujtë mbjellura, kështu që vërtet do ketë korsi për ciklizëm dhe mendoj që Haraçina e meriton edhe një trajtim të tillë për shkakt që si që përmendë edhe më herët, ne jemi nuk në ndajnë më shumë se 10 km prej institucioneve më të rëndësishme, prej kryeqytetit të vendit tonë dhe realisht ne Haraçinën dhe të bëjmë më të përshtatshëm edhe për qytetin, do jetë lehtësim edhe për banorët e qytetit, kështu që ne nuk do të ketë nevojë ta ngarkojmë vazhdimisht kështu qytetin për shumë arsye. Sigurisht se projektet mirë është kur ti ndëgjosh kështu mirë, po do të shohim ta pastaj se si do të siguron mjetet për të, megjithatë shohim ta elaborojmë në vazhdim. Zotri Sinani, një jetë edhe për ju, do të thotë ku do të përqendrohet programi juaj zgjedhor dhe cilave çështje ju keni dhënë prioritet? Shikoni, ata që nuk e njojnë Haraçinën, me siguri nuk kanë besuar se një komunë me pozicionin ku ndodhet Haraçina përballet me mungesën e ujit për pije. Por fatkeqësisht ne duhet patjetër që pikë të parë të pa evitueshme edhe premtim konkret të jetë pikërisht ajo se Haraçinasit duhet të furnizohen me ujë për pije. Kjo çështje është urgjente dhe do të jetë çështje muajsh e cila duhet zgjidhur, pa marrë parasysh koston, sepse uji është jetë dhe natyrisht se nuk mundet aq më tepër në një periudhë pandemie banorët e një komune, rreth 20.000 banorë, ani pse statistikat flasin për më pak, por rreth 20.000 banorë atje shfrytëzojnë në shërbime, të përballen me mungesë për ujë. Pastaj nuk mundet, është e patolerueshme që rasti i mosmarrveshjes mes komunës Gazibabës dhe Haraçinës të mbetet pezull dhe ata fëmijë të mbeten pa shkuar në shkollë. Pra ata ose duhet gjendet një zgjidhje që fëmijët e Bërnjancës konkretisht të mësojnë në shkollën e Bërnjancës, ose komuna e Haraçinës domosdo duhet ta gjejë një zgjidhje për ta, sepse ata janë fëmijë tanë, ata janë fëmijë të
njërit prej vlezërve që jeton në Haraqin e tjetrit jeton në pjesën që administrativisht i takon Brnjancës. Pra ne jemi të familiarizuar, nuk është se bëhet fjalë për një fshat krejt tjetër, ose për një fshatit që ka distancë prej Haraqinës. Haraqina ka kontinuitet me Brnjancën dhe kjo çështje duhet zgjidhur patjetër. Po ashtu, problem tjetër që kërkon zgjidhje urgjente e thash edhe më herët është çështja e kanalit. Ajo nuk guxon ajo çështje të mbetet ashtu, sepse Haraqinasit nuk është se duhet të vazhdojnë të mos mund dalin në oborët e tyre nga era e keqe që del nga kanali. Po, ju falënderoj shumë zotëri Sinani. Zotëri Ibrahimi, po kalojmë në pyetjen tjetër realisht se megjithatë për të realizuar këto të cilat i elaboruat pak më parë, sigurisht se duhen mjete. Keni para pa, do të thosë se si do të shkon ajo sigurimi mjeteve, ku do të aplikoni, si do të aplikoni dhe prej nga do të siguroni dhe sa do të jetë kostoja e këtyre projekteve? Shpreni, në më thonë, mëset e njohura për neve realisht janë institucionet ku për mes aty në institucionet mendojmë që ti realizojmë të gjitha të premtime. Në këtë rast e kemi Ministrin e Mjedisit jetësor dhe planifikimit hapsinor, ku ai digaster ekskluzivisht, në më thonë, për projekte që lidhin me ujin dhe kanalizimin, që vërtet premtojmë dhe sinojmë që një afat shumë të shkurt kjo të jetë qështje kryer. Ekzistojnë edhe institucione tjera, por shumë është agjencioni për mbështetje financiare për zhvillim rural. Dhe për një mandat, realisht, ne mund të aplikojmë aty me disa projekte që dikun si pas informacione e kështu që i kemi, mbi 110 milion denar për një mandat, ne mund përmes këti agjencioni që realisht të zhvillojmë komunën tonë. Më pas ta jashtë edhe biroja për zhvillim rajonal, i cili është në Ministrinë e Veqeverisës Lokale, edhe aty dikun derë me 20 milion denar mund të aplikojmë projekte, sigurisht edhe përmes Ministrisë Arsimit dhe institucionet tjera të ndryshme, për shumë që është i parfondet dhe të tjerat institucionet ku janë në dispozicionin tonë. Ne e dim, jemi të informume edhe për këtë çështje se shumë mjete këthehen në përfundim të vitit fonde evropiane për shkak mos realizimit të projekte e tonë. Qëfar do të thëtë kjo? Qëfar të regon kjo? Se dikush nuk ashtë i gatshëm edhe një projekt të bënë. Në më thonë, një projekt të regulon për të apliku realisht në institucionet që të përmendat dhe maherë. Po, komuna sa realisht bugjeti komunal lejon dhe të len hapsira për të investu në këto gjërë? Janë mundësit, jo vetëm ne si komunë. Jo vetëm ne si komunë rurale, për në këtë fakt për Haraqin, po dhe komuna tjera rurale janë mundësit të pakta realisht me mjetët vetanoke të realizojnë projekte si që janë të mdaja këto. Pa dyshim që komuna do të jetë në mundësi për shumë për disa qështje më elementare të regulojmë, të jemi më afër banorëve, të jemi më afër problemit, po gjithë sësi projekte të mdoja, si që përmendëm më herë. Po kërkojnë edhe institucionet më relevantë. Po falënderoj shumë. Zotëri Sinani, njëtë edhe për ju, prej ku do të thithni këto mjete, prej si do të siguron këto mjete për të realizu qështjen e ujësielësit, kanalizimit e këto mëra? Unë do tëja, dhe me thënë, nuk mjafton vetëm të kesh dëshirë për të bërë diqka, por duhet edhe të dishtë se si bëhet ajo. Pra ndaj, ne me ekipin që punojmë, me thënë, e në subjektet të cilat i përfaqësojmë, e kemi diskutuar dhe analizuar dhe u a kam bërë me dije të zëmë grupit parlamentar, se në të ardhmen, me ta marë komunën e Haraqinës nuk do tjetë më se ata do të kenë komoditet në miratimin e bugjetit. Do t'i kenë projektet dhe kërkesat konkrete se si dhe qka duhet kërkuar për Haraqinën. Po ashtu do t'a presim edhe qdo rebalans bugjeti në ratë parë me kërkesa propozim amendmane të cilat naturisht do të paraqiten në përmjet deputetve të aliancës dhe alternativës për gjithë sësi edhe do të kërkojmë përkrajnë gjithë deputetve në kuvend, sepse edhe Haraqinës i takojnë pjesa e vetë që duhet të merë. Dhe atë që më tepër, me thënë, vetë kryeministri aktual ka ardhur shumë herë në Haraqinë dhe ka premtuar miliona të cilat unë dyshoj se ndoshta nuk ka egzistuar mungese vullnetit, por kanë egzistuar mungese projekteve të cilat nuk janë paraqitur që qeveria dhe institucionet, pra ministrit
përkallëse të mund të mbështesin në projektet e komunës Haraçinës, sepse gjithsesi duhet të ekzistuar një dokument mbi të cilin institucionet i bëjnë financimet. Po ashtu, më thënë, ekzistojnë institucionet tjera për prej ku ne mund të thithim mjetë, përfshi edhe fondet e jashtme, por po ashtu ato kërkojnë projekte konkrete. Pra, ekzistojnë mundësi të shumëta, se si mund të kryhen disa obligime, e madje do të thoja, nuk është se buxheti vetanak nuk ka mundësuar vendosjen e sinjalizimit të rrugëve, por thjesht ajo është një neglizhencë nga strukturat aktuale të komunës. Po, sigurisht ajo nuk kërkon ndoshta edhe një kosto të madhe të mjeteve të harxhon. Mungojnë vizat e bardha edhe pranë shkollës ku duhet të kalojnë fëmijët nga njëra anë te ana tjetër e rrugës. Që është shumë vitale, po pak mjete. Të cilat kushtojnë me paratë të xhepit, po që janë shumë rëndësishme për jetën e fëmijëve. Po. Zotë Ibrahimi, po kthehemi tek ju, sigurisht një nga problemet të cilat spaku nga shqetësimet e banorëve të komunës Haraçinës ka qenë ajo llogaridhënie, transparenca e komunës. Sa ka qenë transparente komuna brenda këtyre 4 viteve për paratë të cilat janë harxhuar, do të thotë paratë e taksapaguesve të komunës Haraçinës? Realisht banorët janë të informuar holësisht për këtë detaj. Ku ndoshta edhe në vazhdimësi kështu këtë ditë deri në 17 tetor ne do shpalosim me vetë faktin që udhëtesia në përgjithësi kështu e komunës, po edhe personalisht kryetari aktual në ikje, në asnjë moment, në asnjë medium nuk është paraqitur. Për 4 vite kështu radhës. Kjo flet shumë. Sigurisht që në mungesë të asaj ose keqpërdorimet e mëdha, realisht çfarë janë bërë në komunën tonë, edhe kjo realisht është një arsye pse edhe po ikë kështu në vazhdimësi. Transparencë zero, më thonë keqpërdorime, më tepër keqpërdorime se këtë mandat jam i sigur që në asnjë moment s'ka pas, edhe këtë e kanë gjetë qytetarët, këtë e dinë, janë të informuar. Pra ne mendojmë që më pak të mirëm me të kaluarën, ne të shpalosim programin tonë, ne të bindemi qytetarët tonë, ne të jemi më afër qytetarëve, sidomos në këtë... Se keni para pa këtë transparencë, llogaridhënien, se keni para pa që në gjatë mandatit tuaj të rregullohet këtë? Unë me përgjegjësi më të madhe këtë po e them, edhe du kjo vazhdimësi të shkon nëse ka nevojë edhe si video, dhe përveç asaj që në çdo muaj do kemi raport për të gjitha ato harxhime, po edhe në fund vit me detaje, me detaje, dhe në asë një mënirë, asë një denar nuk mund të humbet edhe të keqpërdoret. Më thonë, raport në se cilin muj, komuna, me parat e qytetarëve, qëfar bërë? Më thonë, tu fillu të prejtë e këshili, dhe nëse ka nevoj edhe publike, edhe mi video, dhe më thonë që ajo me garancion të plotë, kështu që nuk mundem të lejoj unë edhe një denar të keqpërdoret. Po, sigurisht se tash në shekullin 21 kur botat e teknologjisë ka ecë përpara, këto mundësit e informimit drejt qytetarëve janë të shumta. Në shumë komuna rurale kemi pa që seancat e këshillit komunal kanë shku edhe me live, kanë shku me video në YouTube. Kështu që te komuna Haraçinës nuk e kemi pa realisht këtë, dhe kjo është disi shqetësuese, përshka se qytetarët nuk kanë qasje dheri te ajo se shka realisht po bisedohet edhe aty dhe qka po votohet aty. Po, për atë unë me shumë bindje do e them me përgjithësimat madhe se këtë qytetarët dhe ta kenë. Për shdo dit do informohen. Për informohen realisht se paratë të qytetarëve ku po ngejnë. Një fanderi që më, zëtë Ibrahimi. Zëtë Sinani, njëtë edhe për juve, sa ka qenë llogaridhënia në nivel dhe qka ju ofronin në drejtim? Llogaridhënia faktikisht është e mjegullt, respektivisht në këto 4 vite nuk është se qytetari Haraçinës e dinë se për nga kanë ardhur mjetë dhe ku kanë përfunduar. Kemi ndëgju në lajmet të cilat i kemi plasuar edhe ne, nësi ish kolegë, se janë dhënë kaqë mjetë për, ku e di unë të zëmë për trajtimin e pandemisë, janë dhënë kaqë mjetë për këtë ose për atë qëshë. Por që nuk është dhënë pastaj një logari se ku kanë përfunduar atë mjetë. Pra nëse u njoftua se 500.000 euro janë dedikuar për të trajtuar pandemin në Haraçinë, nuk e di se ku kanë përfunduar atë mjetë. Pastaj, edhe aktualisht, me thënë në periudën kur
janë shpallur zgjedhjet dhe kur ka filluar edhe fushata, me të thënë, kryetaria e komunës nuk nguron që në rrjetet sociale, konkretisht në Facebook, të nxjerr fotografi një ditë pasi që unë kam qëndruar në Orlandës dhe të shkruajnë, nesër fillojnë punimet në Orlandës. A e kuptoni se kjo është shkelje flagrante e ligjit, sepse, me thënë, tani ne jemi në mes të fushatës, unë e nxjerr fotografinë se i kam takuar banorët e Orlandës dhe kam dëgjuar hallet e tyre, dhe me njëherë pas 4-5 orësh, del fotografia e kryetarës aktuale të komunës me mbishkrimin. Nesër fillojnë punimet në Orlandës. Dhe çka doni më shumë? Nëse kjo është transparencë, ata duhet të japin llogari me cilat mjete janë të punu, në basë cilit vendim të këshillit komunal, dhe më thënë, pse punohet pikrisht në periudhë kur kanë filluar zgjedhjet, sepse ata nuk është se janë të realizuar ndë një stacion filtruese i ka zënë në koha, ata janë të vendosë asfalt dhe bekatonka. Po, Zotë Ibrahimi, po këthejmi të kju, të një nga problemet shumë shqetësuese e potencuar edhe pak më herët është uji i pishëm dhe kanalizimi, mirë po edhe infrastruktura rrugore nëse shofim realisht në komunën Araçinit duhet të gogja shumë të investohet për të ardhë në nivel, përshak se kemi pa shumë rrugicat të vogla, asë që është investuar aty asë një denar për vitet të tëra. Realisht për infrastrukturën rrugore të bisedojmë se realisht sa rrugica keni para pati ti merimetoni ose ti asfaltoni dhe sa mjetët do t'ju kushtojnë ato? Që mos të ngelem borgjë edhe ndaj asaj pjese që ndoshtë edhe këtu në pika që kur të u përmend, unë doja të kthehem prapë edhe të kjo çështja e banorve të Araçinës që ndoshta me territor për momentin janë në pjesë të Gazibabës, ku vlen të theksot se kisha edhe një takim drejt për së drejt me ato banor dhe çështja shkollimit, unë mendoj që këtë në asë një mënyrë në nuk du të lejojmë që mos të interesojmë dhe mos të zgjidhim problemin atinve. Aty në banorve ku i kemi numrat, dikun janë rrëth 60 nëzëndës. Do të kalim të karsimi, sigurisht mos t'i hargjëm minutat. Do shta do të ndërlidhe me këtë pjesë se është prioriteti jim. Më thonë është prioriteti jon qështja infrastrukturës. Qështja, po edhe një segment këtu, organizimi i transportit publik. Në Araçin është në djendje shumë alarmant. Të gjitha të nëzëndës, që në mëngjes dhe në mbromje, më thonë që frizojnë transportit publik, nuk mundet një sjellje e tillë të tolerohet kështu në vazhdimësi. Edhe prej ati segmenti. Kështu që do kthejmë ndoshta edhe te pyetja jote, juaj më saktë për infrastrukturën, për të gjithë ato rrugica, që unë jam i sigurt që nuk janë në numër shumë të, kështu të pa rregulluara. Dhe prat ne kemi në programin ton dhe në agjendën ton gjatë këtij mandati ne të rregullojmë secilin rrugicë, secilin rrugë. Të bëjmë sanim, po gjithësësi do të jemi të kujdeshëm që vetëm jo të shrohet asfalt, ose të vendosin bekatonka. Po realisht të bëhet edhe ajo pjesë që është me rëndësi, të bëhet kanalizimi, të bëhet për pjesën e ujrave atmosferik, se një shirë mbirë, po ta shkatronë edhe gjithat mund edhe atë, pëse nuk është vëndu si pas standardeve. Do jemi të kujdeshëm edhe për këtë pjesë. Mos të bëjmë punë sa për si e faqë. Keni ban një përlogaritje sa kilometra duhet në këto rrugica, sa kilometra janë gjësej? Unë, si që përmendë edhe më herët, në më thonë, rruga kryesore prej në fillim dhe derin të varezat e dëshmorëve. Mendoj që në detale përmendë edhe ajo do jetë një prioritetin dhe ajo ka më të i përse 3 kilometra, në dion do vëndon drejtore edhe dhe gjitha të rrugë. Gjitha të rrugë. Thash që komuna me atë teritor që edhe ju e përmendet realisht nëse ne qasemi për çdo dit të regulojmë një rrugicë. Nuk do të ngelet dhe një përfundim të mandatit, mund të thëmë kështu me burje se do jemi afer problemi, do jemi afer qytetarit një nga një, egzistojnë mundësi të ndryshme për shumë. Kemi ndoshta dhe vlenë prapë të përmendet se kemi një model në sot komuna e Likovës cila është mënira që po bashkëpunon me qytetarit. Në thëmë, egziston model, pratë, neve nuk do të na duhet kështë të zbulojmë diçka të rej, po të marmi model se si komunat tona për rreth po funksionojnë, kështë që edhe ne
Të jemi. Zotin Sinani, realisht kemi pas edhe ne si redaksi se shumë rrugica në komunën Arraqinës janë me standarde shumë të ulta, mos them të mesjetës ndoshta. Përveç mungesës së kanalizimit dhe ujësjellësit, aty thjesht nuk ka as mundësi më të pakta dhe minimale për të kalu në thot atë rrugicë për çdo ditë të cilën e bojnë qytetarët atje. Realisht, si është gjendja në infrastrukturë dhe çka ju premtoni ju banorëve të komunës Arraqinës? Shikoni, një gjë ju premtojmë se në ditën kur do të shpallen zgjedhjet e ardhshme lokale, pra unë do t'jap urdhër që të ndërpriten të gjitha punimet sa i përket asfaltimit të rrugicave. Ato ose do të kryhen gjatë mandatit, ose në ditën kur shpallen zgjedhjet, nuk do të kërkoj të fotografohem me asnjë prej asnjë lagje, duke më premtuar se do të më jap votën nëse unë i jap atij asfalt. Sepse ato mjete nuk janë të kryetarit komunës, ato mjete nuk janë personale private, por janë mjete nga tatimet e banorve të komunës Arraqinës dhe askush nuk ka të drejtë të keq përdorë. Prandaj, me qeverisjen tonë, do të dihet saktësisht, do të miratohet plan konkret, se kur do të shtrohet kushtimisht thënë rruga e Ridvan Ibrahimit dhe e gjithë të tjerëve në Arraqinë. Pra nuk ka nevoj, zotri Ridvani, ose pa tentu me e keq përdorë, po me që jemi këtu të pranishëm si bashkëvendas, nuk ka nevoj të vijet e komunat në pyse kur ka me shtru rrugën. Ose do të shef në planin kur i takon si pas prioriteteve. Nëse rruga 10 është në regull në krasim me rrugën 1, natyrisht se rruga 1 do të ketë prioritetin, sepse ne i kemi rrugët me numra, jo me emra, e ne e kemi edhe në planin tonë se kjo çështje duhet ndryshuar, pra si të gjitha rrugët në vend, edhe rrugët tona do të duhet të mbajnë emra, sepse ashtu funksionon i tërë shteti. Po ashtu, më thënë, është e domosdoshme që, si që theksova edhe më lartë, të vendoset sinjalizimi i rregullt në të gjitha rrugët, sepse ekziston rreziku nga vozicitë pa ndërgjeshëm, sidomos për këmbësorët. Po, të cilët realisht ndoshta ndoherë të kalojnë shpejtësinë dhe për të vendosur në rrezik edhe banorët edhe fëmijët. Jo për t'i arsyetuar, por nëse ai nuk shef asnjë shenjë, mendon se është e lejuar pa kufi, prandaj edhe duhet t'i vendoset shenja dhe ta dije se këtu ekziston një shkollë, atje ekziston një çerdhe, e cila aktualisht nuk ekziston, por që besoj se gjatë mandatit do të bëhet, e diku më lart ekziston qendra e Arraqinës e kështu me radhë. Pra, duhet sinjalizim konkret për të mos e vënë në rrezik jetën e këmbësorëve dhe qytetarëve që lëvizin në komunën tonë. Faleminderit të shkurt. Unë nuk do të kem nevojë realisht të rast të tri në Imsinonin, se rruga në Imsinonit është pëndu me plaka bekatonit, kështu që mendoj që ajo pjesë. Jo, e thash shumë sinqerisht, nuk pretendova për ngacmim. E thash shumë sinqerisht, nuk po dua të them rruga e Hasanit Hisenit, që nuk janë këtu edhe po flasim ne, po them rruga e Ridvan Ibrahimit, e në Imsinonit, e kujdo qoftë, do tjetë me saktësi, me thonë e definu me se kur do të asfaltohet, edhe nëse nuk asfaltohet, me thonë qytetari X i Arraqinës, do të shef se nuk e mbajta premtimin, edhe unë nuk kam se si arsjetojmë se ajo do tjetë publike. Po, ajo mund të realizohet thjesht nëse bëhet një plan dinamik i realizimit të projekteve dhe... Se jo dhe mos të ketë një tablo para komunës, ku do të kalojnë qytetarët dhe të shofin se kur realisht... Me që Ridvani më dha mundësin se i përket asfaltimit rrugës time, është asfaltuar rruga ime deri të fqinjët e mi, jo deri të unë. Që do të thëtë se... Do kem nevoj të intervenoj atë. Po, do duhet pa tjetër, sepse udhëtësia aktuale nuk kishtë disponim për rivalet politikë. Ju premtoj këtë se do të shpresoj se në të ardhmen kjo nuk do të përsëritet dhe natyrisht se në qeverisjen time nuk do të ketë selektim mbi bazën partijake se kush kujt i takon, që ti asfaltohet rruga ose ti jepet një shërbim tjetër komunal. Sigurisht është shumë gjë e ulët, ajo nëse fillojmë tash të ndajmë edhe banorët e një komunës e vogël. Zotri Ibrahimi, po kalojmë tek realisht tek problemi i prapi ujit të pishëm dhe i kanalizimit.
dy çështje shumë thelpsore, mirë po të cilat spaku derisa maj men une, do thot si gazetari, kam trajtu këto problematika shumë gjatë ko. Qështje në kanalizimit kemi bisedu edhe gjatë mandatit, kur ishte Zotria i Vazi, edhe kur ishte Bastri Bajrami, edhe tash me Milikien. Realisht, pse ky problem ka që të stërgjatat kështu, dhe si t'jepet fund njëherë për gjithmonë kanalizimit, fillimisht, dhe pastaj ujtë të pishëm, për shkak se ne nëse këthejmi viteve më herët, unë në basë informatëve të cilët i kam, ka pas ujtë pishëm. Po, do më thonë, sigurisht që do ketë nevoj të në mënirë kështu më detajurë të i bisedem këtë qështje shumë të ndyshme për banorë tonë. Më thonë, fillimisht sa i përket ujit, realisht, me qenë se të gjithë banorët janë të informuar se poshtë fshatit, më sakt poshtë vendbanimit e Raqinës, atje egzistojnë dy puse që, si që përmendje dhe kundër kandidatit, që para 4 viteve realisht kishtë Raqina uj. Po më pastaj arsjet e dini se qëfar janë pëse nuk ka Raqina uj, është pëse s'ka rrim, pëse nuk janë paguajt faturat e rrimës. Edhe i gjithë fshatit të lijet, në më thonë, pa uj, për shkakt mos angazhimit, mos kontaktit, drejt përse drejt me atë kompani, o më ndoj që kjo qështje ujit është edhe qështje e siguruar kështu, nuk mundet, nuk ka të drejt asë një institucion, qoftë aj shtetëror ose privat, talen një komplet një vendbanim kështu pa ujtë të pishëm. Dhe më thonë qështja ekskluzive, dhe më thonë egzistojnë problemi vetëm mund të atuj, pse nuk ka elektrike, po. Për shkak të pompave që qëndrojnë aty, me pompim i tër uj bartet deri në Majancë, prej Majancë ati ku janë bazendet e ekzistuese dhe me ramje të lirë furnizohet i gjithë fshatë. Më thonë, çështja e ujit... Zërremi është dashtë pritet 4 vite, dinë zxedhet lokale dhe përshkak çështjes së rrymës mos të kenë ujë banorët, kjo është po më duket... Po, unë jam mësi sigur për këtë qështje. Më thonë, nuk ka problemet. Se nuk është sensibilizu kjo qështje pak ma në institucionet edhe më të larta, me gjithë ato, kjo është po shkelje e lirive dhe të drejta të njeriut. Që këtu dhe shkëtë. Që mos të këtë uj për pije, për jetë, thjeshtë. U detirun, gjithë, tu e se një pjesë shumë e madhe e banorve, u detirun të hapen bunare kështu në mënirë individuale, që ajo ishtë një kosto edhe e madhe për gjithë fshatë. Është e pa falshme, realisht mund të shprejmë kështu, ndoshtë edhe të qështja kanalizimit, blen të përmendet se ishte viti 2017, janar të viti 2017, ishë ministri i mjedisit dhe planifikimit hapsinor zotri Bashkim Ameti, ndajti mjete për realisht për qështjën e kanalizimit, 30 milion denar vetëm se filloj faza e parë realisht e kanalizimit, ku jemi të informuar holësish se bile dhe disa lagje nuk arritën të përfundon, edhe pse 4 vite mbaruan. Mirë, po, diqka me gjitha të është punuar. Faza e parë, do më tonë, qështja kanalizimit, faza e parë është reguluar. Mbetep që edhe disa lagje që të regulohen, dhe më përpastaj me njëherë të fillohet edhe me fazën e ditë. Ku mendoj që edhe këtë du të përmendi që njëndër problemet realisht, të gjithë fshatë në Raqin është se egziston një kanal i hapur që thuot që para shumë viteve kur është hapur ujrat, në më thonë atmosferik të përfundojnë ati. Sot nuk ka ujra, në më thonë atmosferik, po të gjitha ujrat e zeza përfundojnë ati. Dhe ati është një, është e pa mundur të jetohet. Mund të shprejmë direkt, është e pa mundur. Po, për fatë keqë... Sigurisht, të mos bëhet një zgjidhje... Po, për fatë keqë të gjitha dhe banorë, po shdo dit e kanë atë problem, serios. Po, të drisinani njëtë edhe për juve, realisht problemi prapi këthejmi të ujë, pishim dhe kanalizimi, si duhet zgjidhje kjo me mënyre më të shpejtat të realizimit kjo, këto qështjet përfundojnë këto hale? Normalisht, në thënë, këtë qështje duhet me trajtu në dy faza. Faza e parë është që në njërë urgjente të arrihet një marveshje me kompaninë energjetike dhe qytetarët të fillojnë të furnizohen me sasijit e ujit që egzistojnë dhe pastaj të punohet për të siguruar sasi shtesë, sepse edhe në të kaluarën nuk është se kanë qenë të mjaftushme, me thënë, sasijit e ujit që kanë mund të shfrytëzojnë banorët e Araqinës. Por që, si do që ofte është kretë në dryshe, kur ke të zëmë 12 orë ujë e 12 pa ujë, se sa kur prej 4 vitesh, e kam tënë dhe në mediat tjera, një banori Araqinës më ka thënë edhe më ka spjegu shumë thjeshtë, njërë shumë tjartë.
Tha prej 4 vitesh e kam lënë çezmën në lçut, tha asnjë pikë ujë, tha ende s'ka piku. Kështu që kjo nuk guxon të ndodh. E pastaj faza e dytë është të sigurohen sasi të mjaftueshme dhe natyrisht mendohet edhe për cilësinë e ujit që e marrin banorët. Por për cilësinë ende është luks sepse njëherë duhet punuar për sasinë. Të sigurohen 24 uj, 24 orë uj për banorët e pastaj të mendohet edhe për çështjet tjera. Pse çështja e kanalit mbet disa vite kështu I hapun dhe nuk është mbyllur një herë për gjithmonë? Po edhe çështja e kanalit është trajtuar në mënyrë jo serioze dhe jo profesionale, madje mund të thuhet se nuk është se nuk ka pasur gatishmëri edhe prej institucioneve që të ndajnë mjete për rregullimin e kanalit, por që është bën një punë pjesëshme vetëm afër shkollës re të Haraçinës, ndërsa pjesa tjetër është lënë anash edhe pse mjetet që janë premtuar dhe janë ndarë aso kohë kanë qenë pak më shumë se sa për ta kryer vetëm atë pjesë të punës, por arsyet, domethënë, sigurisht që do të kishim dëgjuar prej kryetarës aktuale të komunës, po të kishte qenë këtu, po për fat të keq nuk është këtu edhe nuk mund të kemi parasysh, por gjithsesi me marrjen e mandatit ne do të bëjmë një hulumtim edhe ekspertët do të analizojnë se si është udhëhequr komuna deri tani, një inspektim konkret pra dhe të publikohen dhënat se ku kanë shkuar mjetet të cilat I ka pasur në dispozicion komuna e Haraçinës gjatë këtyre viteve. Po, ju falënderoj shumë zotë Sinani. Zotë Ibrahimi, po kthehemi tek çështja e arsimit. Potencuat pak më parë disa nga problemet të cilat e tangojnë çështjen e arsimit, realisht si është gjendja e shkollave, çerdheve, kështu me radhë, si është transporti I nxënësve e kështu me radhë. Te çështja e arsimit, realisht shkollat tona janë lirish mund ta them që të stërngarkuara kështu. Sot do të thonë sipas informacionit të fundit Haraçina numëron me më shumë se 2000 nxënës. Dhe kjo e gjithsej është e organizuar në dy shkollat e vendbanimit Haraçin me 92 paralele, ku shumica e atyre klasëve janë më tepër se 30 nxënës. Tash jemi të sigurt në këtë çështje që edhe unë si prind I tre fëmijëve në atë klasë me më shumë se 30 nxënës është e pa mundur ta kërkojmë atë cualitetin e duhur nesër pasi që ti të mbarojnë realisht atë shkollë. Unë mendoj që duhet një krahasim ta bëjmë këtë çështje. Ekzistojnë qytete të ndryshme në vendin tonë ku nuk I kanë atë nxënës. Për shembull një krahasim ishte komuna e Vinicës. Komuna e Vinicës ka 12 shkolla. Ka më pak se 1000 nxënës. Një kosisht edhe një komun tjetër që ndoshta dija të përmendi, po më sakt e Kriva Palanks. Edhe aty, mendoj që kjo është e pa të lirushme që në vazhdimësine të trajtohemi me këtë situatë. Më thonë, Haraçinës I duhet një shkollë, plus. Haraçinës, sot, gjithë ato banor, gjithë ajo rini, gjithë ato prind të ri që kanë fëmijët, më thonë që nuk I kanë mundësi asë qëndrim ditor për fëmijët e tyre, po edhe asë edhe një qerdhe. Sot e kësaj dite, edhe pse u premtu vazhdimisht, se do hudhet kur themeli, asë se si të arrinë, edhe qatë në thoi za kështu merit, se nuk e kanë merit, edhe zdo të kënë merit, u dhe cia aktuale, po nuk arritën edhe një kur themel për qerdhe të vëndohet, që ishte një premtim shumë I drejt për së drejt. Ku dërgohën fëmijit në qerdhe? Po, e kemi pa tjetër sushme, kështu të kërkojmë një alternativ tjetër, ose në qytet, ose në përreth, ndoshta edhe në komun të Gazivabës. Më thonë, në këtë çështje jam më së sigurt që nuk duhet ta tolerojmë. Nuk duhet ta lejojmë që në vazhdimsi kështu qytetarë të riton, prind të ri, që janë me perspektivë, janë me shkollë, më thonë, në këtë rast edhe burri po edhe gruaja që mos të jetë arsyeja pse realisht ta humb profesionin për shkak që fëmia nuk mundet edhe një të siguron edhe një qendrim ditor apo edhe një çerdhe. Në dim se rregulla se si janë realisht. Faleminderit shumë. Zotë Sinani, procesi edukativ arsimor është një nga shtyllat kryesore të çdo shoqërie. Kjo çështje disi po stagnon në komunën e Haraçinës. Na thuaj cilat janë problemet në këtë drejtim, në çfarë gjendje janë shkollat ekzistuese dhe çka realisht I nevojitet për që të ketë një jetë sa do pak më të përshtatshme.
Fal një investimit të sheqatës mërgjimtarve, në thënë, në shkollat e dy objektet të aktualet të shkollave në Haraqin kanë uj për ndryshe atë balafaqoheshin edhe me mungesën e ujit. Po ashtu, dhe me thënë, e ceka më herët, 60 fëmijët e fshatit Brnjantës thënë, vazhdojnë të kenë problem me këtë çështje, por jo vetëm ata. Edhe banorët të lagjeve të ndryshme të Haraqinës, me thënë, e kanë shumë largë shkollën, sidomos për fëmijët nga klasa e parë deri në të pestën. Prandaj, në projektin tonë është dislokimi i shpërndarja e shkollave, pra nuk është e nevojshme që 2000 fëmijë të vinë tek mësuesit në një shkollë, por mësuesit duhet të shkojnë më afër fëmijëve, që do të thotë se duhet kërkuar alternativa të ndërtohet të jo një, po më tepër objekte shkollore, ndoshta më të vogla gjithsesi, por që në lagjet ndryshme të Haraqinës fëmijët deri në klasën e 5 të kenë mundësi që të mësojnë shumë më afër shtëpive, sepse është e patolerueshme të thohet mbi 2 kilometra një fëmijë moshës 6 vjeçare për të shkuar në shkollë. Po ashtu, me thënë, problemi i qerdhës është shumë serios, dhe një pjesë e banorëve të Haraqinës ose detirohet njërin nga dy prindët, e zakonisht ndodh gruaja, që të mos shkojë në punë, ose detirohet që të kërkojë vendbanim alternativ në qytetin e Shkupit, dhe me të vetmen arsye që faktikisht të ketë mundësi që fëmijën e tij të ketë ku ta dërgojë në Çerdhe, respektivisht në qendrim ditor, sepse në të kundërtën, më thënë, është e pamundur që të punojnë dy prindët, kur dihet se Çerdhe në Haraqin nuk ka ekzistuar asnjëherë, edhe pse është premtuar shumë herë. Po, faleminderit shumë. Kur jemi te Çerdha dhe te arsimi i fillor dhe i mesëm, mendoni që është bë përpjekje mjaftueshme nga kryetaria aktuale e komunës deri tek Ministria e Arsimit që të shohet një gjendet një alternative duhur që të ndërtohet një Çerdhe, të ndërtohet një shkollë e re për të... Sigurisht që me qenë se nuk ka asgjë konkret. Deri më sot asë një 4 vite kaluan, ndoshta kryetara sot mund t'i duke se shumë shpejt kaluan, po nuk ishin, për qytetarët to nuk ishin shpejt, se vazhdimisht me mungesat të shumëta. Edhe për atë, me qenë se nuk patëm asgjë konkrete, jam i sigur për këtë çështje që e përmend edhe më herët, Haraqina nuk meriton një trajtim të tillë. A është dashur pak më seriozisht ti kyçet edhe pushteti qendror këtij kësaj problematike? Tash te pushteti qendror mendoj që është e padrejtë ndoshta ti hudhet faj se punët realisht nuk mundet ti bën pushteti qendror. Nuk mundet për shembull një ministër, ku do një digasteri të vjen në komunët vazhdimisht, hajde ta bëjmë bashkë projektin. Adi një farforme, mendoj që është, nuk kemi të drejtë të kërkojmë një sentetik. Është qështje e drejtë për së drejtë e udhëheqësisë më saktë dhe e kryetarit komunës. Të ketë në përgatitje të tilë që të jetë gati të shfrytëzon mundësit. Të shfrytëzon mundësit me projekte konkrete, sidomos për të qështje elementare. Po, faleminderit. Zotri Sinani, realisht si shifet angazhimi pushtetit qendror në këtë drejtim? Për të siguru një qërë dhe një shkollë të mesme, një shkollë filore, shkak se bëhet fjalë për një komunë realisht shumë të madhe. Po, në mungesë të transparencës komunës, tani mund të him në hak dikujt. Nuk e dim sa kërkesa janë dorëzuar, sa janë refuzuar. Tani, ose udhëheqësia aktuale e komunës është e pafajshme, sepse janë dorëzuar shumë kërkesa të pushtetit qendror, por janë refuzuar, ose pushteti lokal nuk ka kërkuar fare, e këta zotrit pastaj e kanë pasur jo të pamundur, se kanë mundur edhe me vetë iniciativë, ndoshta të kontribuojnë diçka, por që nuk është se, si që thonë të ne, kur nuk qanë fëmija edhe nëna nuk e ushqenë. Prandaj, ka pas nevoj për kërkesa pak më të shpeshta, për të ngacmuar, për të iftuar që dvinë atje, sepse nëse kryetarja e komunës do t'i kishte ftuar ministrin e arsimit ose zëvendës ministrin, edhe ne do t'i shihnim në për Haraqin dhe nuk realizohet të zëm kërkesa e banorve të Brnjancës, atër do t'i kisha pak më letë për ta fajsuar, por tani dikun faj qëndron, veç që kam betë të kërkojmë fajnë ose të pushteti lokal ose të pushteti qëndror.
por gjithsesi te njëri prej pushteteve është falë, prandaj shpëtimi është opozita në rastin konkret, koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, dhe ne ju premtojmë se edhe pasi të bie ky pushtet, ne nuk do t'i lëmë të qetë pushtetarët e arshëm, respektivisht edhe po t'ishte ministri ose zëvendës ministri nga partia ime, unë e kam thënë dhe vazhdoj ta përsëris se momentin kur ja dërgoj një kërkesë, siç është rasti ta zëm për fëmijët e Brnjancës, një kërkesë ministrisë arsimit për ta zgjidhur dhe ajo nuk e zgjidh, e aty qëndron në dikaster ose ministri ose zëvendës ministri i partisë time, atëherë o unë dorëhiqem, o ai është e pamundur që të dy të vazhdojmë të qëndrojmë në koltukun të cilin e kemi marrë, e që faktikisht puna e qytetarëve të mbetet e pasgjidhur, sepse ne në komunë nuk shkojmë për të punësuar. Ne në komunë shkojmë për të kryjë, për të zgjidhë halet e qytetarëve të një komunit të caktuar në rasin konkret komunës Saraçinës. Faleminderit shumë, zotri Sinani. Zotri Ibrahimi, po kthehemi tash tek çështja e rinies dhe çështja e sportit. Realisht saktë sa është para përqendruar do thot projekti juv në këtë drejtim, për shkak se realisht edhe në këtë drejtim komuna e Haraçinës stagnon. Kemi pas do thot një klub futbolli Shkëndijën dhe më pastaj edhe ajo filloi disi ta hupat shkëlqimin të cilin e kishte. E mos flasim për sporte të tjera, handball, voleybol ose basketbol e kështu me radhë. Po, për fatë të keqë është mungesë e madhe, duke ditë se sporti për rinin, po edhe për të gjithë banorët është edhe para se gjithë është edhe shëndet. Kështu që në këtë drejtim, ne ndoshta për fatë të keqë, me qenë se është kjo periudhe a funde që arritën disa të ri të kështu të mobilizojnë edhe të regjistrojnë, ndoshta edhe prej fillimit brendin e klubit futbolistik Shkëndija, ku për fatë keq ato sot e kësaj dite nuk e kanë një mundësi, një fush futbolit në pronësi kështu të komunës. Ishte një keq menaxhim i të kaluarës, kështu në vazhdimësi edhe klubi futbolistik mbet edhe pa adresë, mbet edhe pa fush sporti. Kushtet vërtet janë të vështira, unë mendoj që me federatën dhe agjencionin për rinie dhe sport këtë alarm të ndezim në marrjen e mandatit, që edhe Haraçina e gjitha jo rini, si që përmenda, ato dimin zëns, më thonë që janë për momentin të regjistruar, ato të gjitha ato zëns nesër do kënë nevoj, realisht kanë nevoj edhe sot, po dhe nesër do kënë nevoj, që të kënë mundësi, të kënë fushat të sportit, unë në programin tim edhe besoni që intensivisht jam të punua dhe në formë 3D, që ti para qesta dhe para, më thonë një kënd lojrash nuk është, një fush basketboli nuk është, më thonë, po këtë ndërtimi i terenive të hapura sportive edhe në Haraçinë, po edhe në vend banime tjera, intenzivisht do punojmë në bashkëpunim me institucionet, po edhe në bashkëpunim edhe me qytetarët. Unë jam i sigur që qytetarët do tjenë ato të parë që do të ndihmojnë këtë. Edhe individualisht, edhe me punë krahu, kështu jam i sigur që këtë... Sigurisht është pa një vullnet, një potencial të krinia në Haraçinë atje për të ndimun këtë drejtim? I kemi numrat, e kemi rininë, ati ku janë numrat, ku janë njerëzit, ku jashtë rinia, atë duhet tjetë edhe paraja, edhe puna, edhe aktiviteti. Këtë qështje, më thonë, jam më sigur në vetën time të ekipim, se do jemi për çdo ditë me problemet, do jemi për çdo ditë me aktivitetet në terenë. Faleminderit shumë. Zotri Sinani, sigurisht se një edhe tema e sportit do shtë shqetsu se sigur se edhe tema tjera, qëta realisht parashijit në programin tu e rrët sportit? Dhe me thënë, kur përmendet klubi futbolistik Shkëndija, emocionohet gjdo Haraçinës. Ma di është përqudi edhe nëse i merë një disa të moshuar të Haraçinës, cilët do shtë asë njëherë njët nuk kanë shkuar në stadion për të parë futbol, por që me emocion e përjetojnë, dhe me thënë, atë se për momentin klubi futbolistik Shkëndija nuk ka kushte të mjaftueshme për të funksionuar. Absurdi më i madh është se dikush ka shkuar dhe u ka asfaltuar fushën duke menduar se po bën punë të mençur, pra në fushën ku duhet të bëjnë stërvitjet, se ajo fushë nuk i plotëson në kushtet natyrisht për të zhvilluar ndeshje, po të paktën për të bërë stërvitje. Udhëtësia aktuale e komunës ka hedhër ca asfalt atje dhe për fatë keqë pash një ditë edhe një fëmi që ishte lënduar pikrisht gjatë stërvitjeve, sepse dijen standardet se si bëhen stërvitjet për futbol.
Pra gjithsesi në programin ton është edhe futbolli, prandaj unë ndjehesha edhe I takova përfaqësuesit e klubit dhe ndoqa një stërvitje të klubit futbolistik Shkëndija me premtimin dhe pra premtuam dhe u zotuam se nëse ne e marrim mandatin gjithsesi që Shkëndija do të rikthehet dhe do të ketë ndimën ton, por pa tjetër që ata mbi të gjitha, më thënë, kërkojnë kushtet minimale e ajo është një fushë dinjitoze e sportit, e futbolit, sepse ata duhet fillimisht stërvitën e pastaj duhet të zhvillojnë edhe ndeshjet kualifikuese në ligën e futbolistike të Maqedonisë. Është edhe salla e sportit, sa realisht shfrytëzohet ajo sallë prej klubeve sportive dhe prej rinisë? Në Haraqin aktualisht, më thënë, nuk ka, jo aktualisht, po deri më tani, përveç futbolit nuk është se ka pasur klube tjera sportive. Unë para dy vitesh kam bërë përpjekje ta dërgoj një klub basketbolli atje, por që fatkeqësisht ka dështuar ajo nismë, mu pikrisht për shkak të faktit se nuk ka disponim që të vehen në dispozicion të një klubi basketbolli ose edhe handbolli dhe sporteve tjera, salat ekzistuese të shkollave, sepse strëngarkohen me kërkesa financiare dhe me procedura tjera të cilat nuk është se një klub sportiv është I gatshëm të përballet aktualisht e sidomos që në themelimin e tij. Po, faleminderit shumë zotër Sinani. Zotër Ibrahimi, sigurisht se kanë mbetë edhe shumë tema për të cilat duhet biseduar, mirë po afati kohor është kjo I cila është dhe po na limiton. Kisha dashtë krejtësisht në fund një minutë e keni t'i drejtojni kamerave dhe përmes kamerave tona ta dërgoni një mesazh deri tek banorët e komunës Haraqinës se pse realisht I duhet që më 17 tetor t'ju votojnë juve. Edhe njëherë fitim falënder shumë për këtë mundësi. Jam I sigurt që këtë çështje qytetarët janë në pika ndoshta më të shkurtra të informuara, po do shfrytëzoj në maksimum këtë periudhë që na ka mbetë që të jemi afër secilit qytetar të komunës tonë, ta shpalosim programin, të I bindemi se vërtet kemi një program, mund ta quaj kështu modest, po për t'i zgjidhë ato probleme të gjithë qytetarëve. Kështu që shfrytëzoj rastin që ki program, ki ekip fitues të përkrahet një maksimum dhe të dalim fitimtar në pastaj gjatë gjithë ati mandati në vazhdimësi të jemi edhe faqebartë. Më faleminderit shumë. Të të sinoni një të edhe ashtu dhe për juve, për mes kameras tonë, ta drejtoni një mesaj deri tek banorët e komunës Haraqinës. Të dashur Haraqinës, keni pasur mundësi të në ndiqni në disa mediume dhe të ndiqni ofertën tonë, besoj që kemi arritur të prekim disa nga pjesët e asaj që është problematik dhe interesim I juaj, dhe besoj që kemi arritur t'ju bindim se ne jemi oferta e duhur për t'na votuar më 17 tetor, prandaj juftoj që të kemi mbështetjen tuaj, në jepni mundësin që ne të meremi me problemet e qytetarve, banorve të komunës Haraqinës, Orlancës dhe Grushinës. Faleminderit. Ju falënderit shumë, zotëri Sinani, ju falënderit shumë, zotëri Ibrahimi, shpresojmë që sa do pak jemi munduar që gjatë kësaj kohë ti trajtojmë problematikat të cilat e realisht balafaqohen banorët e komunës Haraqinës. Ju falënderit edhe njerë për prezencën tuaj në këtë emision. Sigurisht se ndoshta informimi dhe debati kishte me qenë shumë interesant, sigur ta kishim edhe kryetaren aktuale, mirë po vazhdon karikja saj të mbetet e zbrast. Ndërsa juve shikues të nderuar dhe ndjekës të emisionit tonë, ju falënderit shumë për vëmendjen dhe me të cilin na ndoqët gjatë këtyre minutave, shpresojmë që sa do pak jemi munduar që ti pastrojmë ato dilemat nëse I keni pas ju si banor të komunës Haraqinës se për këtë duhet të votoni më 17 tetor. Deri në emisionet tjera, mirëmbeqit.